Jetesa, sa shko qysh ec, rroga mesatare 200-300 euro. Ko jashtë mi thona? Jo, ma shka. Qa bynë paret atje? Po, ju të mundohen në parking, po s'po ka ko që. Çfarë menon për jetesën në vendin tonë? Jetesa, sa shko qysh ec, rroga mesatare 200-300 euro. Po punoni jo? Po, ju të mundohen në parking, po s'po ka ko që. Sa është e vështirë kjo puna në parking? Sa është e vështirë, sa është e vështirë. Me fitu? Me fitu, kush fiton? Me fitu, a mundi m'ja dal me rrogën, me pagën që e merrni? Me një antar s'mun me mo këzë këtu. E sa antar jeni jo? E na jena dy antar, po mesatare mirë është. Cila kishe desht me qenë rroga mesatare këtu në vendin tonë me bo një jetë normale? 500 euro mas shumë. 500 euro, po në që është taman për një jetë normale, a? Se është taman, po me dy antar jam rritë. A je kone në gurbet? Ja, s'të me po, s'të me konë në bërë. A je shku me punu se krejt që shpo shkojnë? Pse me shku në gurbet, të kanë këtë ma mirë? E fëmija ki? Po. Djem, a ki? Dy djeli kam, dy djeli se rrita. Ku i ki djem? Një kanë, një po shkëcova është të punua. Ja, menua s'kanë shku jashtë? Ja, jashtë, ja. A ju ke thonë shkoni, a rëni? Jo, ko jashtë mi thona? Jo, ma shatë. Sa me po pare, me punu? Jo, me punu, qa bynë paret atje? Qa përkësejnë krejt për jashtë tash. Veç pa vjedhen ato, ko gjysë. Cili është momenti ma i vështirë që e ke pas një jetë? Ma i vështirë, kur më kanë në spital, më kanë një zemrën krejt kështu, më kanë qelë, edhe kam një bateri këtu, po më thënë s'u kësa hati. Tash mirë. Vend zemrës ki bateri. Edhe nëse zemra punon ka pak, po tani nalet. Për para, s'më isha me ecë 5 minuta se e, sa do të më nejtë 2 minuta me shumë, mas po. Tash normal për... Tash, a je mirë? Për këtu, në Prishtinë me shku, shkoj. A, po shkon, a? Po. E ku shërove, ku mjekove këtu? E në Lubjan, nëse më kanë qelë këtë në këto, edhe tani këto, këto më kanë zitë bateri, ma sargoshe. A mujtë m'ja dol? Po. Me financa e kështu? Po. A të kanë ndihmu? Po, 120 euro muj të po më dalin. Sa për vetë? Mirë po doku që inshallah Po, mirë, je shnesh e rahat. Faleminderit, inshallah. Me qenë se na tregove periudhën më të vështirë, tregona gjën më të bukur që ka ndodhur. Gjë më bukur e kur ka lind fëmia e vëllait, e djalit, po. A e ka qenë gjëja më e bukur? Gjëja më e bukur. Që e bo gjysh? Po, gjysh. A janë ma shumë tregona vajzat, a djemtë për prind? Po njëjtë, si ti po Zoti njëjtë është. Po, a menon që qikat a djemtë janë pak ma shumë ka prind? Kush është? Unë menoj se djemtë, prind, po. Ma ka prind, a? Po, e vajzat ka nga gratë, nëse ka nona. Po. Faleminderit shumë. Unë i kam tre vllazni jashtë. Po më qujnë pare, më respektojnë e tanat, edhe i respektoj. Unë jam ma i madhe, ata tre i kam ma të vogël, po gjithë më kanë nderue edhe kur nata shoqja jeme e qenë qaq mirë me ta që njona pa tjetrën janë të lehta. Si je me disponim tregona? Po mirë. Mirë pse e tha se të mendu 50-50. Po mirë gjithë duhet me mendue për mirë. Gjithmonë pozitiv, a? Pozitiv. Kush e ndreq ditën juve? Po ka ndreq ditën për shembull kur njen mirë, sheh mirë, dësen mirë, gjithë të ndreq. A mendon që parja t'i zgjidh problemet, ata shton lumturinë? Po, parja nuk është gjithçka. Parja është një shërbim, me krye shërbim, nuk është gjithçka, parja më thonë të kam pare ku mi di qa u bo. A ke pas që të kanë këshyrë veç për interes, për pare, shoqni, shok? Po ka njerëz që këshyrin edhe për interes, për shembull, donë të fletë ase, po nuk është e mirë. Njerin duhet si shok të mirë, si tanat me konsiderues mirë, jo për interes. A ke qenë gurbet në herë tregona? Jo, nuk kom qenë. E pse ju, se krejt po shkojnë që atje? Po, Çka po shkojnë unë i kam tre vllazni jashtë. Po, kom qenë jashtë, vizit, jam shku të ta, ama jam kënaqur që jam shku se më kanë prit shumë mirë, jam kënaqur me fëmijët tyne, me djel, me krejt, me familje tyne, po mua nuk më pëlqen më shku jashtë. A po qujnë pare e vllaznia? Po më qujnë pare, më respektojnë e tanat, edhe i respektoj unë shumë, i duhet qa shumë që menja mos me ta marrë. Vllazni, a? Po. Që kaq i lidht? Shumë i lidht jam, shumë. A kanë tentu me jau përça raportin? Jo, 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 kurr, kurr, unë jam ma i madhi, ata tre i kam ma të vogël, po gjithë më kanë nderue, unë edhe ma shumë se ata. Djalin ata ngojnë, me qenë. Shumë, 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 shumë. Është rrallë kështu me gjetë? Shumë, shumë, edhe kunatat, shoqja jeme e qenë qaq mirë me ta që njona pa tjetrën janë të lidhta, Amo shpesh e thrrasin qysh i inxhe se është më e madhja, e bisedojnë me ta, janë shumë shumë të mirë. E si e sheh jetesën këtu në vend? Unë jetesën e shoh këtu shumë të mirë. Unë jum kon nja dy herë jashtë te vllaznia me grue me fëmijë me krejt. Jum kënaq, po për me jetu nuk po mujsha. Nuk po mujsha, se zemra të flen këtu. Ja, këtu, këtu, këtu është shumë mirë. Këtu është kënaqësi. Çka mendon rreth punës, papunësisë? Po shiqo, unë... Krejt po shkojnë jashtë për me, me punu, me po, bo pare. Unë i kam katër fëmijë, të katërtit e kanë krye fakultetin, kanë diplomue, të katërtit janë hi nëpër puna, kështu që e kam një kënaqësi dhe fëmija m'dojnë shumë fort. Faleminderit shumë për kohën që S'ka përse, kalofshi mirë, çdo të mirë. Respekt. A po të çojnë pare vllaznia? Po më çojnë pare, më respektojnë, e tanat, edhe i respektoj, unë shumë i du qaq shumë që menja mos me ta marrë. Me vllaznia? Po. Që kaq i lidht? Shumë i lidht jam, shumë. A kanë tentu me jau përça raportin? Jo, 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 kurr, kurr, unë jam ma i madhi, ata tre i kam ma të vogël, po gjithë më kanë nderue, unë edhe ma shumë se ata. Djalin ata ngojnë, me qenë. Shumë, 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 shumë. Është rrallë kështu me gjetë? Shumë, shumë, edhe kunatat, shoqja jeme e qenë qaq mirë me ta që njona pa tjetrën janë të lidhta, amo shpesh e thrrasin qysh i inxhe se është më e madhja, e bisedojnë me ta, janë shumë, shumë të mirë. E si e sheh jetesën këtu në vend? Unë jetesën e shoh këtu shumë të mirë. Unë jum kon nja dy herë jashtë te vllaznia me grue, me fëmijë, me krejt. Jum kënaq, po për me jetu nuk po mujsha. Nuk po mujsha, se zemra të flen këtu. Ja, këtu, këtu, këtu është shumë mirë. Këtu është kënaqësi. Çka mendon rreth punës, papunësisë? Po shiqo, unë... Krejt po shkojnë jashtë për me, me punu, me po, bo pare. Unë i kam katër fëmijë, të katërtit e kanë krye fakultetin, kanë diplomue, të katërtit janë hi nëpër puna, kështu që e kam një kënaqësi dhe fëmija m'dojnë shumë fort. Faleminderit shumë për kohën që S'ka përse, kalofshi mirë, çdo të mirë. Respekt.